الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار تبرانشن مكالجامي vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marim nga libri Riyadhus Salihin të Imam Neveviut rahimahullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat janë drejtuar besimtarit në rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Me ndihmën e Allahut dhul xhelal kemi arritur në kapitullin e 16 me radhë që nga fillimi i librit. Dhe ky kapitull e bat titullin që ja ka vënduar Imam Neveviu rahimahullahu ta'ala, kur ka thonë babu el amru bil muhafadati ala sunnati wa adabiha. Kapitulli që flet për urdhnat fetare për të kujdes ndaj sunnetit dhe edukata e muslimanit në këtë drejtim. Në kapitull e mëhershëm, kush i kujton, e shef insistimin e Imam Neveviut rahimahullahu ta'ala me kapitull që i ka përmend në edukimin e muslimanit në adhurimet e zemrës, si është sinceriteti, devotshmëria, vërtetësia, përpjekja, e kështu më rrath. Por kretë këto veprime të rëndësishme që janë themele të veprave të mira, që janë themele të imanit të besimtarit, që janë themele të ndërtimit të personalitetit të një muslimani, e sjellë tani një kapitull të ri që i tregon se rrugën në të cilën duhet të ecë, rrugën të vetme të sigurt në cilën duhet ecë besimtari në udhëtimin e tij drejt Allahut subhanahu wa taala. Të gjitha rrugët tjera që mund t'i shpik njeriu prej vetes së tij apo t'i gjenë të shpikura prej të tjerëve dhe që s'kanë mbështetjen Kur'an dhe Sunet, atë rrugë nuk e shpijen, nuk e çojnë njeriu në qëllimin në të cilin është njësë më shku. Dhe për këtë shkak vjen këj kapitull për të në regullu krejt ato të kaluarat, për të në siel me ato ibadete, me ato adhurime, me ato veprat mira në gjate, e pastaj ec sa shpet ec jetu ke ec në udhën e sakt, dhe kjo udhë qënë në destinacionin ku e nisti me shku. Sepse në anën tjetër, krejt ato adhurime të mira, të mëdhaja, të fuqishme, nëse bëhen në një udhë gabume, aty ka, përveç se është rrugë e gabume dhe nuk qënë në destinacionin e duhur, plus asaj sa ma shpejt që ecë këtë rrugë, qaqë ma shumë dëmtohesh. Pse? Se largohesh nga rruga e drejtë, nga rruga e vërtetë, dhe qaqë ka me të marrë kohë mu këthi prapë, për me ardhë edhe me arritë të rruga e saktë edhe rruga e drejtë. Dhe për këtë shka këtë kapitull, për shka këtyve arsyeve, ndelëshesh se është me peshë dhe rëndësi dhe që muslimoni vazhdimisht duhet mja kujtu vetë vetës këtë regu. Ndjekja e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kujdesi për të, është për elementeve bazore
cilët muslimani duhet me pas vëmendje dhe duhet me dhonë dhe i kushtu rëndësi. Andaj, se cili musliman në të gjitha kohërat, në të gjitha vendet, duhet kapet për argumentet e sakta dhe urdhnat e sakta që na vijnë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qofshin ato fjalë, apo vepra, apo konfirmimet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për ne muslimanët, ato janë udhërrëfyesi, ato janë udhëzuesi, dhe si pas tyre duhet të jetojmë edhe të veprojmë. Pasi që ato e kemi shembullin suprem, shembullin që duhet të ndjekim, yrnekin që duhet të kemi parasysh vazhdimisht në të gjitha veprimet tona, normalisht për atë që beson Allahun Dhul Gjelal dhe ditën e mbram dhe e përmend Allahun Subhanahu wa Taala vazhdimisht. Të gjitha rrugë tjera përveç kësaj rrugë janë qërsokak, nuk të ndihmojnë më arritë Allahun Subhanahu wa Taala. Ndoshta fillim habitesh, duket e gjan, duket e madhe, duket e bukur, duket me pem, me lulzim, mirë po, në fund është qërsokak. Do të sa ma shumë që ke ecë për para, aq duesh më këthim brapa, edhe nuk të ndihmon më arritë qëllimin tanë. Ande Allahu Gjelal në Kur'an, shumë bukur e përmend këtë shembullin, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة شيمبل مثمر أكين نبي عمير صلى الله عليه وسلم كو شمر شيمبل آت واجدي مش نيات يوسف سيري نصد واجدي مش بدجين في عليمة لجريمة تندرشمة نميدانة تندرشمة براتورة أكاديميكة نكلاسات اونيفرزيتيتيفة salat universiteteve, në për klasat e shkollave, dheri të ato publike. Mi për jo të gjithë, kur flasin para popullit, e të regojnë se shembulli i ti në jetë, heroj i ti në jetë, atë që aj e admiron, e përqen dhe e ndjek, është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Bile, bile, për figurave publike shumëral apo hiq se ndijen të përmend dikush Muhammedi sallallahu alaihi wasallam si heroin e ti, si urnekin e ti, si mosën e ti, si shembullin e ti. Sidomos në gjuhën e politikanëve, nuk bën vakia jo, të politikanë tonë shqiptarë me ndodhë dikush me thonë një porosin nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo me thonë se unë dhe të ndjeki rrugën e ti në ofrimin e shërbimit të mija të vendit apo këtë popullë. I bile i vjenë marë, do shto. Andaj, ajeti shumë është një qatë. Kushe ka mosër, shembull, urnek për nga mejtë nësëm, aj që beson Allahun dhe ditën e mbram, dhe aj që vazhdimisht e përmendë Allahun, subhane o tala. E tjetëri, nuk e ka urnek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është një sfide madhe. Është një test i madhë për të gjithë na, se na a e besim Allahut me të vërtet, dhe e besim ditën e mbrëmjes me të vërtet, sepse kjo po ndërlidhet me të qenurit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, yrneki jon, shembulli jon, heroi jon, lideri jon. Dhe për këtë shkak nëse të tjerët nuk e përmendin, atë na të xhamisë duhet vazhdimisht me përmend. Sabah, drek, nafsham, paradite, pasdite, vazhdimisht. Se nuk ka njeri më të mirë në historinë e njerëzimit se sa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka njeri që ka shërbyer njerëzimin më shumë se sa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit përmendin lloj-lloj emrash që dëmi i tyre ndaj njerëzimit është shumë i madh. Edhe shumica e njerëzve janë bindur se ai ata kanë qenë dëmshëm. Edhe Allah përmendën. Hala përmendën. Edhe doshta me nostalgji, edhe admirim, edhe respekt, ato kanë qenë dëmshme. Kur të vjen puna te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që me të gjitha
kriterët dhe vlerësimet të muslimanëve dhe të jo muslimanëve, del njëri më i mirë, neve na vjen marrë me përmend sallallahu alaihi wasallam. Ose me përmend fjalët e tija, del sikurse i prapambetur, nëse ti citon një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjatë debateve publike, gjatë ligjërimeve publike, gjatë fjalimeve tuaja. Andaj është një sfidë e madhe për ne, a e kemi na me të vërtet shembul, mosër, lider, heroi tonin, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, apo jo, edhe kështu du të angjërosim në jetën tonë. Jo vetëm jetën tonë e personale, për edhe jetën e fëmijëve tonë. Jo të jetë heroi i fëmijëve tanë, do thot, figura të imaginuara, fantazma, jo reale, që u imponohen për mes filmave të ndryshme vizatimorë. Po edhe fëmijës tanë të janë bellish në zemër dhe në mendje dëshmin dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe se ai është shembulli i tij, dhe ai është heroi i tij, dhe ai është lideri i tij, dhe ai është yrneku dhe shembulli i tij. Nuk shon kjo muhabeti me urdhën, po kur ti tregojsh ndodhit, tregimet nga jeta e tij, tregimet gjigante, madhështore, vazhdimisht i përmend, njerëzit vetë vetë ju kanë me dashtë, edhe kanë me marë thyrë në këtë vetin. Dhe për kështë kak, këtu del gjithashtu në shesh e rëndësia e leximit me fëmijët në familje të biografisë, jetë përshkrimit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Se sa ma shumë që i njohim detalet e jetës e ti, aqë ma shumë e dojmë, aqë sa ma shpesh i përsëritim, aqë ma shumë e shtojmë dashurin, dhe shohim dallimin e madhë mes figurës së tij sallallahu alaihi wasallam dhe figurave krejt tjera që i imponohen her pas here botës nëpërmes medjave të ndryshme. Kjo do të thotë strategjia jonë e veprimit në familje, po edhe në qajtore, edhe në punë, edhe në qarshi, edhe në mision, edhe në muhabet lirë, kurdo herë mos vjere mare, mos mendo se duke gabu. Përmendë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata që ka thonë ai. Dhe do të shohësh se disa njerëz që paraqiten si intelektual të mëdhej, profesor, doktora, akademik, publicist, analist, kur ta ballafaqesh me një argument Kur'anit apo argument hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do ta befasësh. Pse është fjalë e urtë, është fjalë e bereqetshme, është fjallë e sakt, edhe du të befasohet për së mirë nëse është tamam intelektual i pa anshëm, i pa ngjyrosur ideologikisht. Edhe është një armë e madhe jotja që të ngërin ty, dhe me ajetin që du të citojsh ose hadithin e pejgamberit alesam, du të ngritet pozita jote, pse? Se të ngritë Allahu me Kur'an. Si që ka thonë, idhën Allaha, la yarfa aqwaman bi hadha al-Qur'an wa yada bihi al-akharin sa Allahu ma kat Qur'an ngrit njerëz dhe ul të tjerë. Edhe ti kur mundohesh të tregosh fjalët e pejgamberit alayhis salam, ka më ngrit Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë shkak Allahu dhul jalal u drejtohet besimtarëve dhe thotë: "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuh, wa ma nahaakum anhu fantahu." Ata që wa jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si urdhën, këshill, ozim, porosi, mesaj, mereni, vendim, gjukim, mereni. Dhe atë që ju ndalon për e saj, largohuni. Ska nevoj shumë me filozofun këtë drejtim. Udhëzimet e besimtarit kanë biburime bazë. E para është Kur'ani fisnik, që si vjen e kota asë para asë mbrapa, izbitu nga Allahu, libër i bekum, pa dyshim, dhe e dyta suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i sakt, i vërtet, i konfirmuar, dhe më dhonë nga ulemat hadithit si hadith që duhet punen muslimant me te. Dhe për këtë shkak, kur bisedon Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, me atë plakën në lidhje me shkullin e kimeve, i thot pika e ke gjeti argumentin se është endalume një gjë e tillë. Thënë Kur'an, Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu, thot plaka
kosh Kur'anin, Kur'anin e lexoj pin kapak e kapak. Vazhdimisht, se ku më qet. Thot Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, a nuk e ke lexuar ajetin pranor ku Allah thot: "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu, wa ma nahaakum anhu fantahu." Atë që e pejgamberi sa merrnë dhe atë që u dalon largoni prej saj. Thot po. E po tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po thon lan Allahu namisa wal mutanamisa wal washima wal mustawshima wal wasila wal mustawsila wal mutafallijat al asnan al mughayrat li khalqi Allah lil husn. Allahu ka mallkuar atë që shkulqimet dhe asaj që shkulqimet, ajo që bën tatuazh dhe asaj që bën tatuazh, ajo që i zgjat flokët në peruk dhe ajo që e bën këtë vepër dhe ajo që i hap dhëmt ose i stëriz dhëmt për të ndryshuar kreaturën e Allahut në me qëllim të bukurisë. Thotë po, thotë që kjo është puna. Po shikoni se e lidh. Andë ky ajet ka qenë një rregull i madh të cilin ulemat musliman vazhdimisht e kam përdor për të jamësuar muslimanve këtë gjë, që feja islame mirët nga Kurani fisnik, ajetet e Kuranit dhe hadithet e sakta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka është jashtë kësaj, shoshitet me këtë. Çdo fjalë, çdo mendim, çdo qëndrim, çdo ide që është jashtë Kuranit dhe sunetit, futet në këtësit dhe sitohet, shoshitet. Ajo që e pranon kjo sit, pranohet. Ajo që e refuzon kjo sit, refuzohet. Ajo që e pranon kjo regull, pranohet. Ajo që e refuzon kjo regull, refuzohet. Dhe kështu muslimani e ndërton dhe të bëtë kuptimin e ti mbi fenomenet me të cilat ballafaqohet. Burimi i informatave të sakta të ti është Kurani fisnik dhe suneti i pastër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu muslimani vazhdimisht e ndërton vetveten duke zbatuar urdhat që jep Allahu dhu xhelal muslimanëve të marrin urdhat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të largohen prej ndalesave të tij, sepse aty është e gjithë e mira, e gjithë hajri, dhe domethën normalisht prej me këtë vepër mbrohet nga çdo e keqe. Dhe pastaj vjen në hadithin e parë që ka më ardhur në kapitull, pasi që ti kalojmë ajetet që ka përmbledh Imam Nevevi rahimullahu ta'ala në këtë kapitull, të shohim se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." Kur ti urdhnoj me ndonjë urdhën, bëjeni sa keni mundësi. Pse? Se vepra përveç niyetit kërkon çka? Edhe mundësi. Nuk mundesh ti me bëni vepër nëse s'ke mundësi. Andaj thot pejgamberi, kur ti urdhnoj për një gjë, bëjeni atë sa të keni mundësi. Se fundi fundit Allahu se ngarkon njeriu për të mundësive që i ka. Mirë po. Wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibu. Po kur ju ndalet për një gjë, largoni prej saj. Këtë rast, do të braktisja e një gabimit është më e lehtë. Se duhet të shnjet. Vëshnjet. Nuk ka vepër shtesë, nuk ka mund shtesë. Veç e vendos mos ta bësh atë vepër. Andaj të urdhni e lidh me mundësi, pse duhesh me bë aksion, vepër. Të ndalesa nuk e lidh me mundësi, pse se ti kur don mu largu për një gjë, veç nuk e bën atë punë. Nuk e shfryzon mundësinë që ke me bë atë punë. Andaj do të gjën ndalesë duhet me u largu për saj besimtari. Normalisht ky argument, ky ajet kuranor që e përmendëm, është për argumenteve që përmendën ulemat vazhdimisht në debatë të tyre, se sunneti është i barazvlefshëm në argumentim fetar. Se ka disa njerëz që kanë keq kuptuar çështën e fesë dhe thënë se Kurani është argument i prerë, i qartë, i fortë. Sunneti nuk është i këtillë. Pasi që ka debate mes ulemave, a është i sakt, apo s'është i sakt, që nga dhikë të pranojmë, cilin jo, pasi gjithashtu ka kalu, do më thonë, në duar të njerëzve, edhe normalisht ati ka hub atë saktësin që mund të ketë, do më thonë, të burimit.
dhe thej që na vesh me Kur'an gjykojmë. Sunetin nuk e marim. Dhe kjo normalisht është mendim i gabuar, i devijuar, që të largon nga kuptimi i sakt dhe i shnosh i fesë. Se për ndryshe, nëse na e praktisim sunetin dhe nuk e marim si argument fetar, dhe veprim vetëm me Kur'an, shumë meselet fesë do të keshim të pa qarta. Dhe shumë ibadete duhet të mos i bëjmë, pse se nuk ka sharrime shtesë për tonë Kur'an. Për shembujve më të thjesht, që kemi ndëgju shpesh, për është mënësimi potencu për me, i pas si argumente në debatet me ta, që edhe pse elhamdulillah kohën e fundit nuk ka njërës të këtilë, për ndodhë njërë, forma namazit. Kur'an Allahu urdhënon me falë namaz, kur në mëngjes, mesditë dhe mbrëmje. Por saksisht kur, nuk është e përmendur, ajo është në hadith. Po si konkretisht me detale, nuk është e përmendur në Kur'an. Ajo është këtë në hadithet për nga mejtë, që nëse na i lëmë hadithet anësh, atër asë një ibadet na nuk dimë si ta bëjmë. Edhe tamam e, do të e prishim, e demantojmë, ose e demolojmë, krejtë fenë. Nuk me të asë një adhurim, i qartë edhe obligativ për njësë. Dhe përka shkak është një, do të qëndrim shumë i gabum, edhe shumë i damshëm për fenë, andaj njëri që e manë këtë mendim, është i devijuar dhe i larguar nga feja edhe rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, për argumenteve fetare, që të regojnë se fjallët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë peshë dhe kanë vlerë, është argumenti që të regojnë se ato nuk e fjallët e tija. Kur thotë Allahu dhujala në surën Najm, wa ma jam të ku anil hawa, in hua illa wahin juha. A i nuk fletë fjallë nga hiri i ti, nga epshe i ti, nga mendja e ti, nga jo që i ka shkundër mend për momentin, apo i ka pas ëndja për momentin. A i flet atë që i shpallët nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj edhe Kur'ani që ka arë si shpallëja, dhe cilën e ka përquar të njerëzit në të njëtën formë, shkojnë për shkojnë, si kurse i ka arë, në përmes Gjibrilit alaihi salatu wa salam, edhe sunneti, hadithet e tija që i ka thonë, në kohërat e ndryshme si pas rasteve dhe momenteve, me fjalët e veta, këtë të janë shpallëja. Dhe muslimani në jetën e ti skilloj trajtimi du t'jep sunetit. Nëse nuk jep të njëtin trajtim edhe e dalon në vlerësim nga Kur'ani dhe fillon të shikon me një sy tjetër vetëm se fillon devijimi i ti. Edhe largimi nga rruga e sunetit dhe nërmash përfundimi në ujra shumë këqia të dëmshme për te po edhe për muslimanat. Andaj, o ma jam të kuat një lëheva, nuk flet nga hiri ti, nga epshi ti, nga andja ti, in hu e la wahin juha, për është shpallë, të regon se të gjitha fjallët, qëndrimet, urnat, veprimet, e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë shpallë, dhe se musliman duhet t'i nderojnë, t'i respektojnë, dhe të veprojnë si pas tyre. Pa marë pasysh e kuptuan, apo nuk e kuptuan për momentin qëllimin dhe urësin. Nëse vërtetohet se e ka thonë ai sallallahu alaihi wasallam, në bëhet detyrë dhe obligim ta ndjekim atë sipas mundësive që i kemi. Dhe pra çka thon ky ajet, mes tjera na jep na bën të qartë se edhe sunneti është shpallje, por që nuk është ibadet leximi i tij në kuptimin e ibadetit të leximit të Kur'anit. Por është ibadet mësimi i ti si mësim i ilmit. është ibadet veprimi si pas ti, sunetit. Por, do dhe nuk e ka atë vlerën e lezimit si ibadet, dhe më dhe si kurse ka lezimi i Koranit. Gjithashtu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala u drejtohet besimtarve me një jet i cili gjithashtu është një test i madh, si që ka thonë Hasan Basri u Rahim Allahu Ta'ala. Njerëzit pretenduan se e duan Allahun. Edhe pretendimi është më i lehtë, me thonë vallahi unë jam muslimani më i mirë. Unë shumë e dua Allahin.
Unë shumë du pejgamberit sallallahu alaihi. Unë jam njëri mirë. Të janë pëthendime, të janë deklarata, që nëse s'ka argumente që i mbështetin, mbetin lafe të thata. Të janë deklarata, që nëse s'ka argumente që i mbështetin, mbetin lafe të thata. Nuk ka ku një favlere. Edhe kështë ndodhë me njerëzit, për shumë të e shefa i së shkërkun as gjaminja, as namaz, as agjerim, valla e në kam zemër në bardhë. Me mu s'ka unë, jam majmë se filoni. Kjo laf, deklarat, këtë mund me thonë. Ama, për me e besu, duhet argumente dhe fakte. Andaj, thëtë asë në basru, rahimullahu ta'ala. Shumë njerëzi, thënë na e duham Allahum. E isprovoj Allahum me këtë ajet. Cilë është ajet? Ajet e surën Ali Imran. Ku thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, kul in kuntum të hibbun Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allah. Thuaj, nëse ju me të vërtet e doni Allahum, atër më ndjekni mua, dhe më thonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që t'ju dënë Allahu t'u afal gjunat e juve. Andaj të nëse e dënë Allahun, atër e ki obligim me ndjek Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nëse u largove nga rruga e ti, zgje dhe rrugë tjetër, do më ti atë fjallën që përthu, deklaratën që e du Allahun, është gënjeshtën. Nuk është e sakt. E para dhe dyta, çdo rrugë tjetër që ti ndjek përveç rrugës pejgamberit sa nuk e fiton dashninë e Allahut e as falën e gjunave prej tij. Je larg. Je larg. Nuk mundesh me hin në mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Do edhe ky ajet do të është një gjykim direkt kundër secilit ose ndaj secilit që pretendon dashurinë e Allahut. Gjithë për me tregu se ç'ka është rruga. A jenë rrugë të Muhammed e sanë, po, e dënë Allahun dhe Allahun dënë ty. Nuk e rrugë të Muhammed dhe a.s. As Allahun se dënë ty, as Allahun dënë ty. Këtë Muhammed e tja janë kota, palavra, s'kanë vlerë edhe s'kanë peshë. Dhe, normalisht, dashuria kërkon pasim edhe kështu ndodhë sëtë njëtë. Kur një njeri i thjesht, një fëmi e thjesht, e dënë një figurë, e ka heroj të vetin atë figurë. Mundohet të imiton në sjellje, në lëvizje, në veshmbathje, në gjëra që i pëlqen. Edhe kjo ndodhë vazhdimisht me tri tonë, dhe treja tonë. Kur e dojnë një këngëtar, apo një këngëtare, një artist, apo një artiste, një sportist, mundohet, pse për shumë, që ka kuptim, kur fëmijët e tonë, për shumë, i veshin majicat, fanelën, e sportit, me emrat të lojtarëve të caktuar. Çka do të thonë ajo? Ti po e ndihmon edhe opinioni, domethënë këtë shoqëria, e ndihmon atë fëmijë që ai me kultivu dashurinë ndaj atij lojtari. Mirë po, nuk ka si veprim spontan i natyrshëm me vdu për shembull fanela në të shkon Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kur dolën karikaturat e filmat ofenduese, atër muslimanve i kujtu e i me shkut, unë e dua Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Ose me shkut herojin, është Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe ndodhë nëse ndodhë me një fushat ofanziv, botë edhe harohë. A të tjetë vazhdimisht, gjdo ditë kjeti lajme, programe, informata, emisione, dokumentare, internet, televizor, radio, gazet, muhabet, ode, qajtore, non stop. Edhe ajo e kultivon dashurin dhe ati njëriut. Edhe kënena s'ka muhabet, pra ashtë ka këtham në vazhdimisht duhet non stop me folë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pjesë nga jetë e ti, fragmente nga biografi e ti, urnat e ti, udhëzimet e ti, porositë e ti, ndodhi nga jetë e ti, edhe kështu që na ta njojmë më afër, ta dojmë më shumë, po të bëhet gjithashtu i mirë njohur edhe të gjithë njerëzit, mirë spontane, të natyrshme, pa ndonjë fushat, pa ndonjë imponim artificial, thjesht, pse e duam, flasim për të. Sikur se ndodhë për shumë të dikush, shumë e ka dash babën e vetë, nështë të fëtë baba e më boni, kështu baba e më ke, këtu baba e më fëdhat. Ose për shumë në e kanë tjetër e përmin, përmende pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.
jetën momente ndodhi komplet sa dush. Që këtë dynjaja kanë me shashtërisun, të habitun nga do të qëndrimit e mrekullueshme për nga meri së Allahu a.s. Andë dashurion dhe Allahut në detyron që të ndjekin për nga meri së Allahu a.s. të gjitha gjërat. Dhe ashtu e të shmëjmë dashurin ton dhe Allahut dhe fitojmë dashurin Allahut në e nesh që normalisht nuk është pun e vogël. Andaj, ulemat për pora kanë thonë, lejse shënë në të hibë, o lakin në shënë në të habë. Nuk është me vlerë dhe nësi dush, dikanë. Se ajo është punë e jotë, është subjektive. Ama të arishtë të duash për dikujtë, kështë punë e madhe. Ti me dash, dikanë, në shpunë e jotë. Nuk është ne vlerë ajo. Ama të arishtë të duash për tjene, kështë vlerë, dhe ke meritu. Andaj, dikush për të donë. Ke bërë e se në dikush për donë. Ke dhonë e këndri për të donë. Dhe për kështë këtë në këtë rast, me dashurin tonë ndaj Allahu, dhe ndjekën e rrugës për nga meri sërë Allahu a.s. e arinë qka të duhesh nga kush, nga x-i, y-i, filoni dhe faloni, jo, të duhesh nga Allahu dhul gjeral, subhanahu wa ta'ala. Kënë nuk është punë e vogre, është punë shumë e madhe. Edhe e vetë mja rrugë që qënë këtë punë është me ndjek rrugën e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. E lusim Allahu më gjelal vazhdimisht që të avon për atyre që ndjek rrugën e Kur'anit dhe sunetit për Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e duen atë, madhrojnë atë, respektojnë atë dhe e përhapin udhëzimin e ti sallallahu aleyhi wasallam. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala Muhammedin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. يخشاه يوم القصاص ومن عليه بلطف ومقعد غير قاصي. يا واهب الفضل جازلا لطائعين ولعاصي. يا واهب الفضل جازلا لطائعين ولعاصي.